mbulojmë Mumjen, e cila këtë të premte do të sjellë në skenën e saj një artist shumë të talentuar nga Kosova. Mjafton të them vetëm fjalën posh dhe ju do ta kuptoni për kë bëhet fjalë. Po me people, bëhet fjalë për Capital T, i cili këtë të premte do t'i vërë flakën Mumia Club. Për më tepër ndiqni Med Report. Ballin', ballin', yeah, we fucking ballin'. Every time they call me, vim vendin e callum. Sa herë se na thirrin, për neve e më malli. I see them, they falling, yeah, they falling. Capital, më thuaj, cili është publiku më i dashur për ty dhe më i çmendur? Publiku i Kosovës apo i Shqipërisë? Realisht është pyetje shumë e vështirë. Unë kënaqna shumë përgjithsisht me publikun shqiptar. Tirana, gjithmonë do të thonë që është shtëpia jam. Me shumë sinceritet e them që është veni i dytë mas Prishtinës që nina si me go Prishtinë. Mirë po, nuk është se më me bo dallimin sazat mëdhaja. Gjithsesi, na jena një dhe s'besoj që ka ndonjë ndryshim. A ki qa me thonë, trafiku vi për masaj. I ka milioni, jo, dy, tre, ku nuk bëj bang, check. Vetëm veç për në shet, se jetë në shqyte. Nëse si pe, hu, do me thot je ve. Ti e ma e mira, që Do të dija pak për këngën Posh që ka pasur shumë sukses. Cili ka qenë frymëzimi juaj për këtë këngë? Frymëzimi ka qenë nga shumë e shumë raste e shembuj që gjithë i dim, shembujt janë shumë sa që nuk më as me cek, nuk është veç një. Familja mas dore biqi mas pari. Don me pas plot cash credit kartën, se don më qu nesër e me next the party. Me next the Ajo do party. më bëj bosh. E krytë ka bosh. Ajo do më bëj bosh. E krytë ka bosh. Ajo do më bëj bosh. Ke në dorë ndonjë projekt të ri dhe nëse po, kur do të publikohet? E kam një kohë gjatë që për paralajmëroj mixtape-in, mixtape-in që thirret SDM. Kam u lancu shpresoj para vitit të ri, gjithsesi edhe një single i dytë i albumit. Albumi është pjesë e vitit 2015, planet mia për vitin 2015, shpresoj që gjatë verës 2015 kam e lancu albumin, po ka qenë single i parë. Singlin e dytë po provoj me lancu, do me thonë tash para vitit të ri, gjithsesi edhe mixtape-i kam u lancu para vitit të ri. Përshëndetje mad, unë jam Kapo, jeni të këqyrë Mad TV, I got love for y'all. One.